Zonja dhe zotrin ju përshëndes, ndër të tjera në këtë edicion informativ do të ndiqni. Autoritetet në Elbasan janë duke hetuar se cili është objektivi i atentatit për hakmarrje ndaj vrasjes së vëllait Rigert Spahiut në Belgjik. Gjykata e lanë në Burg bashkë me shokun Liz Gaxhi pasi zbuloi bazën me armë që dyshohet se u sinjalizua nga dëshmia e Nureddin Dumanit. Autoritetet e policisë dhe doganës në portin e Durrësit kanë intensifikuar kontrollet pas zbulimit të 522.000 eurove në një autobuz ardhur nga Italia dhe të 25.000 eurove që u gjetën në një furgon ende pa kaluar 24 orë. Parat dyshohen nga trafiku i drogës. Qeveria po përgatit një nismë ligjore që tokat bujqësore të cilat pronarët nuk i punojnë dhe i lënë djerë të vijnë në përdorim për prodhim të ari. Nga Fieri Rama i kërkoi deputetëve të konkretizojnë këtë projekt bashkë me Ministrinë e Financave. Kryeu i Partisë Lirisë Ilir Meta bëri thirrje për bashkim të opozitës në zgjedhjet për kryebashkiak, ndërsa nuk ndali akuzat ndaj kryeministrit Rama dhe Lulzim Bashës, që sipas tij kanë ardhur në politikën shqiptare me mision nga jashtë. Një 82-vjeçar nga Mirdita është dëshmi e gjallë se si dëshira për të mos u dorëzuar për ballë të papriturave të jetës nuk e rrëzoi në dëshpërim. Kolpa Lokozi është dashur të luftojë me errësirën që në moshën 30 vjeçare kur humbi shikimin. Të dielën zhvillohet maratona e Tiranës për lehtësimin e trafikut. Bashkia apelon që shoferët mos përdorin itinerarin e maratonës dhe të bëjnë kujdes për vendet ku parkojnë automjetet. Berati dhe Pogradeci janë ftese hapur për të kaluar fundjavën. Në këto dy qytete po zhvillohen festa ku vizitorët mund të degustojnë verëra të mira nga kantinat shqiptare dhe të shijojnë ushqimet tradicionale.